Problemi i depozitimit të mbetjeve në Lushnjë mbetet pas zgjidhje, ndërsa palët politike vendore kanë pretendime të ndryshme. Kandidati demokrat për këtë bashki Eduard Sharka publikoi një video në të cilën shfaqen makina me plehra që shkarkohen në ish vend grumbullimin e dikurshëm. Përballë këtij fakti, nën kryetari aktual i bashkisë Elton Koreshi thotë se plehra dërgohen në incineratorin e Fierit, ndërsa ajo që shfaqet në videon e Sharkës është vetëm një makinë me defekt. Bashkia e Lushnjës të gjitha mbetjet i dërgon në incineratorin e Fierit. Në fushën e Krutjes, ish fusha e mbetjeve të Krutjes, hidhen vetëm mbetje të gjelbërta, të cilat dekompozohen në atë fushë. Makina teknologjike nuk ka qenë duke derdhur mbetje urbane, por ka qenë një defekt dhe shparkuar në atë fushë vetëm për riparimin e mjetit. Koreshi është shprehur se pas përfundimit të kontratës me kompaninë koncesionare, Bashkia e Lushnjës ka marrë përsipër pastrimin e qytetit, por kjo nuk është pritur mirë nga disa individ dhe për këtë po djegin koshat e mbeturinave. Shërbimi i pastrimit kalon në shtet dhe brigada e pastrimit i bashkohet ndërmarrjes së pasurisë publike, një shërbim i cili kalon nga një kontratë me një kompani private në një kompani shtet. Gjithashtu duhet të theksoj që mbrëm kemi pasur një rast djegje të kontenierve, për pasoj ka shkaktuar djegjen e kontenierve dhe ka rrezikuar djegjen e gabinës elektrike. Ai gjithashtu shpreh se veprimet janë denoncuar në prokurori.